Mirë se vini në Ditarin e orës 9, vetëm pas pak do të ndiqni. Inxhinierët izraelit vënë në dyshim ekspertizën e bërë për qindra godina që janë shpallur të pabanueshme dhe duhet të shemben. Sipas tyre, shumë prej ndërtesave mund të riparohen pasi nuk kanë dëme në strukturë. Brënda 20 dhjetorit, qeveria pritet të bëjë publike faturën e dëmeve financiare të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit. Zëvendës ministri Artan Shkreli tha se propozimet e Partisë Demokratike janë të mirëpritura. Mësimi rinisi në disa nga shkollat e bashkive që u prekën nga tërmeti. Nxënësit po zhvillojnë mësim me turne për shkak se disa shkolla janë të dëmtuara rënd dhe janë mbyllur. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po të ritakohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt thunë ekranin e A2-sjenën. Pas pak në kuadër të minutave të rezervuara për Ditarin në orës 9 do të keni mundësi të merrni raportime e përmbledhje informative nga të gjitha ngjarjet e zhvillimet e orëve e minutave të fundit nga vendi, rajoni dhe bota si këto. Kryeparlamentari i Kosovës, Kadri Veseli, udhëton drejt Hagës, ku nesër do të dëshmojë në gjykatën speciale. Ai shpreh i bindur se ky proces do të vërtetojë edhe një herë pastërtinë e luftës së UÇK-s për liri. Tirana e nis javën e derbit në mënyrën më të keqe të mundshme. Julian Ahmataj nuk u paraqit në stërvitjen e kësaj të hëne. Trajneri duket praktikisht i larguar nga stoli bardhë blu. Me Ahmataj largohet edhe zëvendësuesi i tij Akil Jakupi. Nuk kishte ndodhur asnjëherë më parë. Publikohen këngët pretendente që synojnë përfaqësimin e Shqipërisë në Eurosong, Vision Contest parambajtjes së festivalit të këngës. Të nderuar shikues, me agjendën e aktualitetit e nisim këtë hapësirë të parë informative për sot. Në komisionet parlamentare shqyrtohen sot 2 projekt ligje të paketës antishpifje. Nisma që ka shkaktuar një debat të fortë disa mujor është kundërshtuar si kufizim i lirisë së medias. Ato nisën të marrin jetë, ndërsa kryeministri Rama e quante median kazan. Organizatat që mbrojnë të drejtat e gazetarëve i kanë kundërshtuar projektligjet në mënyrë të veçantë dispozitat që sipas tyre kanë në fokus goditje në mënyrë abuzive të medias online. Në këtë drejtim forcohet edhe dora e veprimit të autoritetit të medias audiovizive, ndërsa vetë shoqatat e gazetarëve kundërshtojnë këtë dhe theksojnë të rëndësishme vetë rregullimin e medias. Një ditë para se paketa antishpifje t'i nënshtrohet diskutimeve parlamentare, përfaqësuesi OSBE-s për mediat, Harlem Deziri drejtoi qeverisë shqiptare një sër rekomandimesh të tjera si të domosdoshme për të ruajtur lirinë e shprehjes në Shqipëri. Mbi të gjitha, kërkohet reduktimi edhe më shumë i rolit të autoritetit të mediave audiovizive. Një ditë para se paketa antishpifje t'i nënshtrohet diskutimeve parlamentare, përfaqësuesi OSBE-s për mediat, Harlem Dezir i ka drejtuar qeverisë shqiptare një sër rekomandimesh të tjera si të domosdoshme për të ruajtur lirinë e shprehjes në Shqipëri. Mbi të gjitha kërkohet reduktimi edhe më shumë i rolit të autoritetit të mediave audiovizive. Është parësore të prezantohet një dispozit që garanton që të gjitha vendimet e AMAS mund të apelohen para gjykatës kompetente menjëherë pas miratimit të tyre. OSBE kritikon si shumë të larta gjobat ndaj mediave në rast shkelje. Gjobat të tilla mund të çojnë në mbylljen e mediave dhe të shihen si presion indirekt. Në përputhje me parimet e proporcionalitetit dhe domosdoshmërisë, sanksionet duhet të miratohen vetëm pasi të merren parasysh përmasa dhe kapaciteti ekonomik i mediave në fjalë. Ky artikull duhet të ndryshohet. OSBE vëren se pavarësisht kritikave në analizat e mëparshme ligjore, nuk ka pasur asnjë reflektim mbi fushinë e tepruar që i është dhënë autoritetit të komunikimeve elektronike dhe postare për marrjen e masave me qëllim mbrojtjen e një hapësire të gjerë interesash, si interesi i vendit, siguria publike dhe të drejtat themelore. Këto nocione mbeten të përcaktuara tepër të përgjithshme dhe nuk përfshin rregulla specifike se si të sigurohet mbrojtja për lirinë e shprehjes. Kjo është arsyeja pse Këshilli Ligjor rekomandon ndryshimin e nenit përkatës të projektligjit.
Deziri shkruan qeverisë me shpresën që paketa ligjore do të përmirësohet dhe nënvizon se autoriteti i mediave audiovizive duhet të punojë pa ndërhyrje politike. Unë dhe zyra ime do të monitorojmë aman me vëmendje të veçantë, paralajmëron Dezir, teksa vlerëson përmirësimet e bëra deri më tani në ligj, veçanërisht me kufizimin e të drejtave të amas për mbylljen e medjave. Organizata për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, lirisë së fjalës dhe organizata përfaqësuese të gazetarëve i kanë kërkuar qeverisë të tërheqë dy projekt ligjet, pasi rrezikojnë ta kthejnë Shqipërinë në një vend jo demokratik. SBA-t janë të bindura për të luftuar korrupsionin deri në fund anë mban globit. Kjo është deklarata e sekretarit të shtetit Mike Pompeo me rastin e ditës kundër korrupsionit. Sipas tij, pushtetarët e qeverive të huaja përdorin korrupsionin për përfitime vetjake dhe kjo është arsyeja pse 40 të tillëve anë mban globit dhe familjarëve të tyre u është ndaluar hyrja për jetë në Amerikë. Ata e përdorin korrupsionin për të frenuar rritjen ekonomike, për të lejuar aktivitetin kriminal ndërshtetror, për të financuar terrorizmin dhe për të mohuar qytetarëve të drejtat që i përfitojnë me ligj, tha ai. Për këtë arsye, Amerika ka angazhuar të gjitha agjencitë e saj, përfshirë dhe Departamentin e Shtetit, për të ndaluar këta pushtetar të korruptuar dhe familjet e tyre që të mund të hyjnë në SBA dhe të shpenzojnë paratë e përfituara në mënyrë jo të drejtë, përfundon deklaratën e tij Mike Pompeo. Ndërkohë, ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian të mbledhur në Bruksel diskutojnë për zgjerimin, ndërsa shqyrtojnë mundësinë e çeljes së negociatave me Tiranën dhe Shkupin. Në këtë takim mori pjesë edhe zëvendës ministri shqiptar Gent Sakaj, që njoftoi se Bashkimi Evropian do të miratojë një metodologji të re negocimi. Sinjale pozitive për çeljen e negociatave të antarësimit vijnë nga Komisioni i Ri Evropian. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian u mblodhen në Bruksel, ndërsa diskutojnë edhe për zgjerimin. Komisioni i Ri përfshin sinë e mirë dhe zgjerimin Oliver Varheli, që takoi zëvendës ministrin e jashtëm shqiptar Gent Sakaj dhe ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut Nikola Dimitrov, u shpreh se sheh mundësinë e çeljes së negociatave me të dy vendet në pranverën e 2020-s. Ky është takimi i parë që unë zhvilloj në kuadër të punëve të jashtme si komisioneri i zgjerimit dhe fqinjësisë mirë. Ishim në një mëngjes pune me ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Biseda me ta ishte inkurajuese. Mund të avancojmë përpara dhe të korrigjojmë gabimin e muajit tetor dhe të jemi gati për të nisur negociatat e antarësimit me të dyja vendet që në pranverën e ardhshme. Gjatë takimit, kryediplomati Sakaj nënvizoi faktin se Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet teknike për të filluar bisedimet për antarësim në BE, ndërsa theksoi rëndësinë e perspektivës evropiane për Ballkanin Perëndimor. Menjëherë pas miratimit të metodologjisë së re për negocim, pritet të fillojë një dinamikë e re politike në funksion të hapjes së negociatave për antarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë, samiti i ardhshëm i liderëve të Bashkimit Evropian dhe shteteve anëtare do të mbahet në Kroaci në muajin maj të 2020-s. Aty do të ridiskutohet edhe një herë për çeljen e negociatave të antarësimit me Tiranën dhe Shkupin. Drejtoresha ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, zonja Rida Skëndaj, është bashkuar mëngjesin e sotëm në studion e Ditarit, me cilën e vazhdojmë diskutimin pikërisht në 10 dhjetor, ditën ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Zonja Skëndaj, mirëmëngjes dhe faleminderit që jeni sot këtu. Mirëmëngjes, faleminderit. Një ditë e rëndësishme për të drejtat e njeriut dhe ne sërish tek disa të drejta që na i garanton drejtësia do të mbetemi. Pritshmëritë janë rritur edhe në opinionin publik dhe të gjithë syt i kanë tashmë tek emërimi i prokurorit të ri të përgjithshëm. Një post i rëndësishëm për drejtsinë shqiptare i perceptuar si i tillë. Por nga ana e kushtetutës dhe ligjshmërisë, cilat janë pritshmëritë që na garantohen dhe duhet të kemi nga zoti Olsian Çelaj? Së pari duhet të themi që prokurori i përgjithshëm, edhe pse u emërua me shumë vonesë përtej parashikimeve kushtetuese, pasi emërimi i tij u bë gati pas 3 viteve e gjysmë nga hyrja në fuqi e amendamenteve kushtetuese dhe pas 1 viti nga ngritja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ndërkohë që ishte parashikuar që prokurori i përgjithshëm do të emërohej 2 muaj nga ngritja e KLP-s. Megjithatë, është pozitiv fakti që tashmë kemi një prokuror të përgjithshëm, edhe pse patëm një prokuror të përgjithshëm të përkohshëm në mënyrë tranzitore që funksionojë në mënyrë të sforcuar përtej periudhës tranzitore normale që do duhet të lejohej sipas përcaktimeve kushtetuese. Prokurori i përgjithshëm ka kompetenca më të kufizuara me reformën në
sistemin e drejtësisë, pra një pjesë e rëndësishme e kompetencave që prokurori i përgjithshëm ka patur me sistemin e vjetër të drejtësisë, tashmë i kanë kaluar Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Prokurori i përgjithshëm nuk do të ketë kompetenca në drejtim të disiplinimit të prokurorëve, nuk do të ketë kompetenca për transferimin apo për promovimin apo ngritjen e tyre në detyrë, si dhe emërimin e tyre. Të gjitha këto tashmë janë kompetenca të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Megjithatë, pavarësisht se me pozita më të dobta nga pikpamja e kompetencave kushtetuese dhe të parashikuar në ligjin organik, sërish ka kompetenca të rëndësishme pasi do të raportoj në kuvend për gjendjen e kriminalitetit dhe është institucioni përgjegjës që do të përfaqësojë akuzën për sa i takon raportimit që do duhet të bëjë se si prokuroria e ka luftuar kriminalitetin çdo vit. Gjithashtu, prokurori i përgjithshëm do duhet të jap udhëzime të përgjithshme për prokurorët e niveleve më të ulta, që prap janë të rëndësishme, sepse për shembull ne, si Komiteti Shqiptar i Helsinkit, përballemi ende me problematika të mënyrës se si zbatohet ligji procedural o penal nga organet e prokurorisë. Ndaj, dhënia e udhëzimeve të përgjithshme nga ky prokuror i përgjithshëm në kushtet ku reforma në drejtësi është ende në fillesat e zbatimit të saj, sepse sapo është emëruar dhe do të ushtrojë këto kompetenca të reja kushtetuese, është shumë e rëndësishme dhe decizive. Prokurori i përgjithshëm gjithashtu përfaqëson akuzën në gjykatën e lartë, pra ushtron të drejtën e ankimit ndaj atyre dosjeve të cilat gjykatat më të ulta mund të kenë vendosur në mënyrë të gabuar nga pikpamja e zbatimit të ligjit. Pse është e rëndësishme kjo? Sepse mundet të kemi vendime, pushimi apo pafajësie për persona të cilët janë akuzuar për vepra të rënda shumë penale, e nëse nuk ushtrohet e drejta e apelimit e rekursit në gjykatën e lartë nga prokurori i përgjithshëm, atëherë këto dosje do të mbeten të mbyllura. Pra, mund themi se disa prej instrumentave të prokurorit përgjithshëm janë rrodhur duke i kaluar si kompetenca Këshillit të Lartë Prokurorisë, megjithatë faza decisive e misionit të tij prej prokurorit përgjithshëm mbetet aty, një mision i rëndësishëm dhe me kompetenca të plota, edhe në ditët në vijim që ai do të fillojë të ushtrojë zyrtarisht detyrën e tij. Pikërisht mbetet aty dhe ne si shoqëri civile jemi shumë të hapur jo vetëm për të bashkëpunuar me prokurorin e përgjithshëm, por për të parë nëse vërtet ky prokuror i përgjithshëm që mori shumicën dërmuese të votave në parlament dhe u renditi pari nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, do të duhet të përmbush ashtu siç në fakt kërkon opinioni publik, përmbushjen e përgjegjësive kushtetuese dhe ligjore që janë besuar atij. Që na lë paraprakisht edhe me pritshmëri të larta për detyrën që pritet të ushtrojë. Nga ana tjetër, një hallkë e rëndësishme e cila pritet përmbushet po kaq e rëndësishme sa prokurori i përgjithshëm është dhe gjykata kushtetuese, e cila ka një sër doshjesh të rëndësishme që po e presin, duke nisur nga presidenca 30 qershori e 10 dosje të tjera. Çfarë me të? Një kapitull i rëndësishëm i cili është heshtur për pak ditë për shkak të situatës fatkeqësisë natyrore, megjithatë është aty dhe ende pezull dhe ka kaluar disa deadline. Është shumë e vërtet, për më tepër tashmë me gjykatën kushtetuese kemi dhe një debat tjetër që kemi dy persona të emëruar për të njëjtin vend, një situatë pa precedent kjo, për shkak të konfliktit që ka ndodhur midis kuvendet e parlamentit dhe besoj që do duhet të jetë vetë gjykata kushtetuese, jo vetëm e besoj, po them që kështu duhet të jetë, që do duhet vendosë se cila prej antarëve në fakt do të zërë postin e vetëm, sepse një post është për të dy antarët që në fakt janë zgjedhur për këtë detyrë, njëra me dekret presidentit dhe tjetra ka bërë dekretimin vetë për para noterit dhe për shkak se ka kaluar afati ligjor që presidenti do duhet të shprehej për kandidatura, pra është një çështje shumë e komplikuar nga pikpamja kushtetuese. Në këtë drejtim pritet besoj dhe Komisioni i Venecias, vetë gjykata kushtetuese do të drejtohet këtij komisioni për një opinion miqësor. Nga ana tjetër mbetet për të parë si do të plotësohen vendet e vakancës për vendet e tjera në gjykatën kushtetuese, pra kemi 4 vende vakante që janë plotësuar, janë dhe 5 vende të tjera vakante, ndërkohë që një prej antarëve të gjykatës kushtetuese, edhe pse është në detyrë, ka kaluar mandati. Pra automatikisht, domethënë në një moment të mëvonshëm dhe ky antar i gjykatës kushtetuese do duhet që sipas procedurave të ligjit organik për gjykatën kushtetuese të tërhiqet nga kjo detyrë. Megjithatë, edhe seleksionimi i një personi për atë një karrige do t'i takojë sërish gjykatës kushtetuese.
Pikërisht. Pra debati që është krijuar midis Kuvendit, Parlamentit dhe Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ku kemi dy persona të zgjedhur për të njëjtin vend, është një çështje, është një mosmarrëveshje e cila do të zgjidhet nga vetë gjykata kushtetuese, por opinioni që pritet të japi Komisioni Venecias për të çështje si një organizatë e jashtme që ka një uri të specializuara për çështjet e kushtetutshmërisë në raport me të gjitha vendet e tjera të Këshillit të Evropës, është po ashtu aq deciziv. Zonja Skëndaj, si u rezultojnë opinionet të cilat merren në formën asistencës e vendimës nga Komisioni Venecias? A janë ato pjesë produktive e vendimeve finale që ne marrim? Po, për shembull, nëse i referohemi opinionit të Komisionit Venecias për ligjin e vettingut, i cili u kundërshtua në vitin 2016, mbasi ai u miratua nga Kuvendi, ishte një opinion shumë i rëndësishëm pasi Komisioni Venecias për atë ligj u shpreh praktikisht që nuk ka kufizime të drejtave dhe lirive të njeriut përtej kufizimeve që parashikon Konventa Europiane e Drejtave Njeriut. Dhe nisur nga kjo opinion miqësor, amicus curia që ju kërkua Komisionit të Venecias për gjykimin kushtetues të kushtetutshmërisë së ligjit të vettingut, mendoj që ishte një opinion i rëndësishëm. Kështu që me analogji, duke patur parasysh të gjithë rrugtimin që ka patur jurisprudenca e gjykatës kushtetuese dhe në ato raste kur është kërkuar opinion miqësor nga Komisioni Venecias, na rezulton që opinionet të tilla kanë ndihmuar gjykatën për të kuptuar më mirë vendimarrjen e saj në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve kushtetuese, edhe pse opinionet nuk janë të detyrueshme. Sigurisht, nga ana tjetër i rikthejmë syt tek SPAK, një tjetër pritshmëri e madhe e sistemit të ri të drejtësisë. Aktualisht me 8 anëtar, megjithatë parashikohet se mund të ketë ngërçe dhe etapa të tjera ku puna ndoshta nuk mund të mirë funksionojë më së miri. Janë këta 8 anëtar të cilët do duhet betohen sërish në presidencë. Si vjon procedura dhe çfarë parashikohet për SPAK-un që mund të jetë një nga strukturat më rezultative të drejtësisë së re? Unë do ta nisja nga pyetja e dytë. Çfarë parashikohet për SPAK-un? Ka një pritshmëri shumë të lartë opinionit publik, sepse u realizua reforma në drejtësi për të luftuar pandushkueshmërinë e korrupsionit dhe në mënyrë të veçantë ndushkueshmërinë e korrupsionit në radhë dhe zyrtarëve të lartë, të cilët nga studimet që ne kemi bërë në sistemin e vjetër të reformës në drejtësi na rezultonin që për shkak të provave të pamjaftueshme ose çështja penale pushoi ose në përfundim të procesit ata shpalleshin të pafajshëm. Dhe kjo krijonte një pabarazi të tejskajshme me veprat penale të korrupsionit të kryera nga zyrtarë të niveleve të ulta apo dhe nga qytetarë të thjeshtë. Mirë po, nga ana tjetër, edhe pse kushtetuta parashikon që do duhet që minimalisht të jenë 10 prokuror në strukturën e posaçme, në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, konkretisht Këshilli i Lartë i Prokurorisë për shkak të gjithë vështirësive, si në drejtim të përmbushjes kritereve formale ligjore, si për shkak të vettingut të kandidatëve për në SPAK, të cilët jo të gjithë e kaluan me sukses, arriti në numrin 8. Domethënë ky ishte numri maksimal ku ky këshill mund të arrinte. Si ka shkuar procedura me dekretimin e këtyre prokurorëve nuk mund t'ju jap një informacion të detajuar, por ajo që mund të them është që nëse kemi 8 prokurorë, edhe pse kushtetuta parashikon 10 dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka menduar ta zgjidhë të ngërsh duke komanduar në mënyrë të përkohshme 2 prokurorë pranë prokurorisë posaçme, sërish nuk e kemi një strukturë funksionale pasi transferimi i çështjeve nga Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe Gjykata e Krimeve të Rënda në Prokurorinë e Posaçme dhe Gjykatën e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar duhet të ndodhë në mënyrë të njëkohshme. Ne jemi ende shumë mbrapa me pjesën e emërimit të gjyqtarëve në gjykatën e shkallës së parë dhe gjykatën e shkallës së dytë të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Çka do të rezultonte me të tjera pengesa në shkallët e tjera. Po, dhe ju lutem më lejoni që të përmend pak minimumin kushtetues që parashikohet për këto 2 gjykata. Pra nëse për prokurorinë kemi 10, për gjykatën e shkallës së parë kërkohen 16 gjyqtarë dhe për gjykatën e apelit kërkohen 11 gjyqtarë. Nga e curia deri tanishme jemi shumë larg këtyre shifrave. Antarët e gjykatës krimeve të rënda që kanë shprehur interesin për të kaluar në gjykatën e apelit të posaçëm kundër korrupsionit, gjysma atyre nuk e kanë kaluar procesin e vettingut dhe ata që nuk e kanë kaluar janë ende në pritje të vendimit të kolegjit posaçëm të apelimit, ndërkohë që ritmet e procesit vettingut për kandidatët për gjyqtar në gjykatën e shkallës së parë, të cilët aktualisht mbajnë postin e gjyqtarit të gjykatës krimeve të rënda, ritmet janë shumë të ngadalta, janë vetuar shumë pak prej këtyre kandidatëve. Pra jemi shumë larg të bërit realitet në këto kushte kur vettingu nuk ka qenë shumë dinamik
për kandidatët gjyqtar për në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit, krimit të organizuar nga bërja funksionale dhe jetësimi i strukturave të reja kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra me 8 prokuror nuk jemi ende në gjendje të fillojmë konkretisht. Ritmi i seancave të vettingut është penalizues për ngritjen e strukturave në sistem. Megjithatë, zonja Skënder, jo vetëm ritmi, por dhe penalizimi nga vettingu i një pjese të kandidatëve për gjyqtar në këto struktura. Megjithatë, nëse jemi para dy opsioneve, të kemi një SPAK jo funksional ose të kemi një SPAK nga ana tjetër që funksionon para limitit të mundshëm të numrit përcaktuar, a duhet të përzgjidhim këtë të dytin? Nëse do të kishim një vullnet politik për të reflektuar qoftë dhe me amendamente në kushtetutë, sepse ne pam në shumë drejtime, reforma në drejtësi pavarësisht një arkitekture shumë të mirë ligjore, pati vështirësi në zbatim, edhe në drejtim të gjetjes së njerëzve të përshtatshëm. Ndoshta mund të ishim në gjendje për të bërë disa korrigjime të cilat janë të nevojshme në kontekstin shqiptar. Nëse nuk kemi këtë vullnet politik për të bërë këto amendamente në kushtetutë, këto ndërhyrje në kushtetutë, të cilat prap nuk do të ishin të rekomandueshme nga pikpamja e soliditetit që duhet të ketë dokumenti kushtetues, atëherë po unë ndaj mendimin që do të ishte më mirë që të kishim struktura ndoshta edhe në numrin e parashikuar, për sa kohë vettingu i penalizoi një pjesë të këtyre kandidatëve dhe jo të gjithë shprehën interesin për të aplikuar në këto struktura, sepse ata i nënshtrohen dhe kontrolleve të rrepta të korrespondencës të tyre vetjake dhe të familjarëve të tyre dhe të llogarive bankare. Pra jo të gjithë morën sfidën për të kandiduar dhe për të dhënë konsensusin për të kufizuar jetën e tyre private. Atëherë në këto kushte, më mirë me një numër nën minimumin e parashikuar në kushtetutë, sepse është e pamundur ndryshe të zgjidhet ky ngërë Por ama, ato janë funksionale. Por të paktën të janë funksionale. Ama, vakumet dhe ky boshllëk ishte parashikuar që në kohën ku reformimi i sistemit të drejtësisë po përflitej dhe u njohëm me arkitekturën, apo jo? Është e vërtet, por gjithsesi ato u konkretizuan momentin kur procedurat filluan të ndiqeshin hapes hapi. Pra nëse kishim në skeptik në këtë proces, pra që a do t'i gjejmë apo do t'i gjejmë burimet e mjaftueshme njerëzore, ato u konkretizuan, pra pikërisht mungesa e këtyre burimeve u bë më së evidente në momentin që procedurat filluan të ndiqeshin në detaje. Kur jemi tek burimet njerëzore, ky ka qenë skepticizmi më i madh për t'i zëvendësuar dhe për t'i gjetur ata qoftë nga brezat e rinj apo edhe të vjetër, njerëz të cilët kanë pasërtinë e figurës dhe kanë arritur t'i kalojnë filtrat e vettingut. Një gjë e tillë ka ndodhur edhe me institucionet e reja të sistemit drejtësisë. Këshilli i emërimeve në drejtësi, i cili do duhet kishte një fytyrë të re, ka edhe një lloj bazamenti të vjetër, le ta themi. Është zoti Dvorani, i cili vjon tjetër në detyrë, por edhe figura të tjera që me sa duket do të jenë pjesë e këtyre strukturave. Është e vështirë që unë të shpreh një vlerësim për sa i takon individit, por e parë në këmbvështrimin kushtetues dhe ligjor, padyshim që këto ishin kandidaturat, sepse për sa kohë kemi një antar në gjykatën e lartë, nuk kemi mundësi që të hedhim shortin midis antarëve që do të duhet të përmbushnin kriteret e parashikuar në kushtetutë për të qenë antar i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Jemi sërish tek vështirësia e burimeve njerëzore. Jemi tek vështirësia e burimeve njerëzore, por edhe për Këshillin e Emërimeve në Drejtësi ka sërish një sfidë për mënyrën se si ai do të funksionojë në vitin 2020, sepse në radhët e antarëve të shortuar dhe të zgjedhur me short nga presidenti për të qenë pjesë e këtij këshilli, ka persona të cilët janë gjyqtarë dhe prokuror dhe që ende nuk e kanë kaluar procesin e vettingut, kështu që ata vërtet përbëjnë figura të reja dhe që njerëzit kanë pritshmërinë lidhur me integritetin për faktin se janë dhe të rinj. Por nga ana tjetër, fakti që këta persona nuk janë ushtruar procesit të vettingut, sërish mund të krijojë një pikpyetje nga pikpamja e integritetit dhe pastërtisë profesionale, pasurore dhe të figurës së tyre. Ka pasur disa piketa dhe prioritetet vendosura në kohën e reformimit të drejtësisë. Kush është emergjenca sipas jush e këtij momenti në fazën ku ne kemi arritur? Në këtë moment, në mënyrë të veçantë është ngritja e inspektorit lartë drejtësisë. Prej gati 3 vite e gjysmë ne nuk kemi një inspektor të lartë drejtësisë, pra nuk kemi një organ akuze në procesin disiplinor gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Nuk kemi një person i cili ka atributin kushtetues për të filluar procedimin disiplinor dhe për të ndërmarrë hetimin disiplinor ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ne jemi përballur si Komiteti Shqiptar i Helsinkit me raste të përcjella nga qytetarët për shkelje të kryera nga gjyqtarë dhe prokuror, të cilat ja kemi adresuar Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë Prokurorisë, dhe përgjigjja që kemi marrë për shembull nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë është që ne nuk kemi organi kompetent për të filluar procesin disiplinor, dhe me të drejtë apo jo? Pasi nuk ka një inspektor të lartë të drejtësisë.
me të drejtë, sepse në fakt to kompetenca janë akorduar ILD-s. Kështu që prioritar mbetet ngritja e ILD-s, me sa jemi në dieni, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka identifikuar 5 kandidaturat që përmbushin kriteret formale ligjore, sepse edhe për këtë post pati shumë kandidatë që nuk i plotësonin kriteret e forta të parashikuara në ligj. Tashmë pritet jo vetëm verifikimi i tyre, por gjithashtu vlerësimi dhe renditja e këtyre 5 kandidatëve që më pas do t'i propozohen kuvendit për miratim dhe do të zgjidhet një prej tyre. Shpresojmë që ky moment jetë sa më shpejt. Urojmë shumë. Unë ju falenderoj që ishit sot në studion tonë. Ishte kënaqësi. E ne rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione nga aktualiteti. Numri i ndërtesave që mendohej se duheshin shembur për shkak të dëmeve nga tërmeti mund të jetë i egzageruar. Ky është vlerësimi i ekspertëve izraelit, të cilët u takuan me kryeministrin Rama në Durrës. Sipas tyre, konstatimi fillestar ka qenë i gabuar për shkak të panikut edhe mes profesionistëve. Inxhinierët izraelit kanë shpallur të rikuperueshme shumë prej ndërtesave që më herët ishin piketuar për të shembur nga pala shqiptare. Rivlerësimi që i është bërë këtyre ndërtesave edhe nëpërmjet teknologjisë ka dalë në përfundimin se 90% e tyre ka nevojë vetëm për riparime. Ne mendojmë se në fillim kishte pak panik profesional, dhe për këtë arsye sasia e ndërtesave të përcaktuara për të shembur ishte shumë e madhe, por pas 5-6 ditësh verifikime ne mendojmë se vetëm pak duhen shembur. Pjesa tjetër mund të riparohen, si ky pallat këtu. Ngjan shumë i rrezikshëm, por ka nevojë vetëm për riparime. Por sa të sigurta do të jenë këto riparime? Vetëm këto duhet të monitoroni mirë që të bëhen tamam, jo vetëm këtu, më të bëhen makjazh, të bëhen tamam. Dhe kush do të paguajë për to? Riparohen muret, do riparohen muret. Kush do t'i paguajë gjithë ato? Mos u shqetësoni se do paguash as i lek. Kjo është pak po e sigurt. Rreth 20 miliard lekë është fondi që qeveria ka projektuar për të paguar dëmet financiare të tërmetit të 26 nëntorit. Kryeministri Rama premtoi nisjen e rindërtimit shumë shpejt, ndërsa paralajmëroi çdo që po kërkon të përfitojë nga skemat e rivlerësimit të bëjë kujdes. Qeveria po kristalizon idenë se sa para duhet të nxjerrë nga xhepi për dëmet e tërmetit. Nga mbledhja e Komitetit të Rindërtimit, kryeministri Rama shpreson që shifra të rritet edhe me ndihmën e donatorëve. Konsideruar 20 miliard drejt për drejt që në nisje me të ardhur buxhetore plus donacionet. Kreu i qeverisë foli për urgjencën e një ligji të ri për rindërtimin, kundër të tjera ndërtuesve do të jepen 2 mundësi për 3% e nevojave sociale. Ose duke dhënë parat në fond, ose duke garantuar apartamente sipas kritereve për familjet në nevojë. Rama duket se një tërheqje veshje ka pasur edhe për administruesit e situatës post-tërmet, ku duket i vetëdijshëm se në horizont mund të ketë dhe nga ata që duan të përfitojnë në kurrizet të tjerëve. Ka shenja spekulantësh edhe ka shenja mashtruesish. Ka raste që po i bien me vare mureve të shtëpisë, pse me idenë që do marrin shtëpi të re, do na bëj Elvisia, do na bëj qeveria, do na bëj Arbi. Kjo histori ka një cak dhe unë i them të gjithë mos bëni aventura të tilla sepse faktikisht inventari është ky që është. Merrni dosjet. Një tjetër mbështetje që dha shefi i qeverisë ishte për ndërtimet individuale apo dhe për fondacionet, donacionet për të cilat do t'i menaxhojnë vetë. Nga ana tjetër, inxhinierja Lulieta Bozo qetësoi qytetarët të vijojnë jetën normalisht. Frika nga njoftimet e aplikacionit që tregon tërmete të herpasershme në 4.5 të shkallës Richter nuk lëkundin banesat, thot ajo. Një nxitje kishte për administratën. Jemi si në lufte. Po e them në thonjza. Do të thënë administrata s'mund të punojë me atë ritëm siç ka punuar, ç'është shkresa me shkresa. Duhet të jetë shumë operative për mua. Gjatë kësaj jave, familjet që patën humbje njerëzore nga tërmeti do të hyjnë në banesat e tyre të reja. Jemi në momentin për pak sekonda publicitet dhe rikthehemi sërish bashkë me të tjera raportime e informacione.
Kanë marrë vëmendje për diskutim 5 propozimet e Partisë Demokratike që lehtësojnë sipërmarrje në zonat e prekura nga tërmeti. Lista përfshin përjashtimin nga një sër taksash gjatë periudhës që biznesi riparon dëmet dhe sipas opozitës do të mundësojnë shmangje në një dimri ekonomik për zonat më të prekura. Ato kanë të bëjnë me anulimin e taksës së pasurisë dhe të gjitha taksat e tarifat vendore për periudhën e rindërtimit, përjashtimin e taksës së të ardhurave për të gjitha subjektet që investojnë fitimin për rikuperimin e dëmeve të tërmetit, pezullimin e kontributeve shoqërore shëndetësore, përjashtimin nga TVSH të materialeve që do të përdoren për rindërtim, si dhe anulimin e pagesave për faturat e ujit dhe energjisë në periudhën e fatkeqësisë natyrore për vendin. Ndërsa kryeministri Rama është shprehur se disa propozime përkojnë edhe me përfaqësues të ekzekutivit, të cilët kanë mirëpritur propozimet e ardhura nga Partia Demokratike, si Pandeli Majko apo Artan Shkreli. Zëvendës ministri i infrastrukturës pohoi për A2 se fatura financiare e dëmeve që la pas tërmeti pritet të bëhet publike brenda datës 20 dhjetor. Vetëm pas javës së ardhshme, qeveria do të ketë një tablo të qartë të bilancit financiar post-tërmet. Artan Shkreli, zëvendës ministri i infrastrukturës që po ndjek nga afër dëmet në terren, thot për A2 se ku pritet të ndërhyet. Besoj që sapo të dalë fatura e përgjithshme, që besoj brenda datës 20 do kemi një ide të faturës përgjithshme që del nga rivlerësimi, që grupet e vlerësimit janë terren. Në atë moment pasaj do ta përcaktojmë edhe si, ku dhe kush do bëj rikonstruksionin ose përforcimin e strukturave, të cilat nuk ka nevojë të shëmben, por kanë nevojë patjetër që të përforcohen. Ndërkohë në tryezën e mazhorancës ka një ofertë nga opozita për situatën e vështirë që po kalojnë banorët e prekur nga tërmeti. Për Shkrelin ato janë të mirëpritura për diskutim. Besoj që çdo propozim i Partisë Demokratike është një vlerë e shtuar në kuadrin e propozimeve që vijnë. Kam idenë që qeveria do t'i marrë shumë konsiderat këto propozime, të cilat do t'i kryqëzojë me situatën aktuale. Pak më jashpër ka qenë ministri i diasporës Pandeli Majko. Ai kërkon më shumë nga qeveria, por njëherëzi edhe nga opozita, duke vënë qytetarët të parët. Të gjitha palët, sipas parimit, shumë mendje janë më shumë se sa disa mendje. Mendoj që ka një vlerësim përgjithshëm që kjo histori nuk duhet përdorur për histori përfitimesh politike. Unë nuk mendoj të them që është ajo që po bën qeveria është gjë e mesxhuar që mund të bëhet në këto momente. Por një gjë e them me bindje, qeveria po bën atë që mundet dhe edhe përtej mundësive të veta financiare. Prandaj në këtë kushte, kur Shqipërinë ka gonditur 3 tërmete brenda një viti, është e nevojshme që politika të ndryshojë pak lëkurë, nëse ka mundësi. Faleminderit. Për Zef Preqin, ish ministri i ekonomisë, rikuperimi i dëmeve në Durrës dhe Tiranë do të kërkojë kohë dhe mund të shkojë nga 3 deri në 5 vjet. Ai edhe pse i konsideron popullsitë dhe populiste propozimet e opozitës për ndihmën ndaj biznesit në zonat e prekura nga tërmeti, argumenton se ato janë të zbatueshme. 5 propozimet e Partisë Demokratike janë të zbatueshme. Ekspertët e ekonomisë shpjegojnë se pikat e paraqitura nga opozita pas tërmetit të 26 nëntorit janë populiste, por ofrojnë lehtësi për biznesin dhe janë të aplikueshme në rast se ka vullnet mes palëve dhe krijohen hapësira nga buxheti i shtetit. Mund t'i vija një emër të përbashkët propozimeve që janë propozime të natyrës populiste që politika kanë fokusin e vet. Mendoj se meritojnë vëmendje në kuptimin që duhet në realizuar veçmas secila prej tyre dhe njëkohësisht duhet vlerësuar mundësia e aplikimit. Në secilën aplikim që ofron në rastin konkret Partia Demokratike ka diçka racionale që do ta bënte biznesin të interesuar që të mos largohesh nga rajoni ku operon. Sipas Zef Preqit, pasojat e tërmetit nuk do të kapërcehen lehtë dhe efektet negative në ekonominë e vendit pritet të reflektohen për një periudhë 3 deri në 5 vjet. Efektet e tërmetit shtrihen jo vetëm mbi familjarët dhe nivelin e tyre të mirëqenies, por dhe mbi bizneset dhe dihet që rajoni Tiranë-Durrës është rajoni më intensiv sa takon aktiviteteve ekonomike, duke përfshirë zënjen e punët të një numri të madh punëtorë, siç janë kompanitë fasone. Këto efekte në vlerësimin tim ajo që mund të them është që do të ndjehen të paktën gjatë 3 deri në 5 viteve të ardhshme, pra shtrihen deri në periudhën afatmesme, nuk kanë efekte që ka përcjellen më një herë dhe brenda vitit.
Vlerësimet në teren nuk kanë përfunduar dhe ende nuk ka një shifër zyrtare se sa do t'i kushtoj buxhetit të shtetit të rindërtimi, procesi i cili pritet të nisë zbatimin nga 1 janari i vitit të ardhshëm. Dje nisi mësimi në shkollat e Tiranës, por ky rikthim shfaqi disa problematika. Prindrit duan të binden që shkollat ku mësojnë fëmijët e tyre janë të sigurta. Drejtoria arsimore ka vendosur që mësimi në disa zona të zhvillohet me turne, ndërsa nxënësit e shkollave të dëmtuara nga tërmeti të mësojnë në shkollat më të afërta. Shumica e shkollave të Tiranës ka nisur mësimin, por në disa prej tyre janë shfaqur probleme. Në shkollën e Minduraku, prindrit i dërguan një peticion Ministrisë së Arsimit, duke insistuar të shikojnë certifikatën e sigurisë për ndërtesën ku mësojnë fëmijët e tyre. Godina e vjetër ishte rrethuar me shirit sigurie. Ndaj mësimi me 2 turne zhvillohej në ambientet e ndërtuara pas vitit 2006. Prindrit kanë marrë këto foto nga fëmijët, shkrepur në ambientet e brendshme, ndaj kërkojnë siguri. Dhe tani ka llafe që edhe godina tjetër ka probleme. E mira është që për çfarëdo që tjetë ketë një afishim se cilit marrë përgjegjësi se është problemi, këta janë fëmijë. S'kemi marrë përgjigje, s'jep njëri përgjigje, s'kam marrë asnjëri tjetër. Ajo ministria je burrë dhe kështu, këta kështu. Ai merre vesh, çfarë do thotë. Nëse mund të ndodhi ndonjë gjë këtu, a mundet që dëmtimi kësaj të ndikojë te tjetra, këta unë se di për shembull. Ndoshta për këtë duhet të qetësonin çik prindrit ata. Përfundimisht, u vendos që 22 klasa të zhvillojnë mësimin paradite dhe 20 pasdite. Ndërsa ende nuk dihet fati godinës së gjimnazit Sami Frashëri, ku ka patur dëme të konsiderueshme. Nxënësit e kësaj shkolle do të zhvillojnë mësim te gjimnazet Qemal Stafa dhe Andon Zako Çajupi. Nga ana tjetër, nxënësit e shkollës 64 vjeçare Lazgush Poradeci në kombinat do të mësojnë te Myslim Keta. Gjithsej, brenda Tiranës, 5500 nxënës të 8 shkollave do të mësojnë te shkollat më të afërta. E njëjta gjë do të ndodhë edhe me 9 shkollat e fshatrave të Tiranës, nxënësit e të cilave do të shkojnë te shkollat e fshatrave fqinj. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, gjendet në Hag pasi do të intervistohet nga prokurorët e gjykatës speciale. Përpara nisjes, ai tha se ky është një moment ndërkombëtar që do të shërbej për të rikonfirmuar pastërtinë e luftës së ushtrisë qeverimtare të Kosovës. Veseli dëshmon në dhomat e posaçme të Hagës pas kryeministrit Haradinaj dhe ish luftëtarëve të tjerë të UÇK-s. Gjykata speciale nuk ka bërë të ditur se çfarë po heton konkretisht, ndërsa Veseli foli me krenari për luftën e UÇK-s. Gjykata speciale është sfidë përballë krimeve makabre serbe, por në njëjtën kohë është edhe një moment ndërkombëtar për të rikonfirmuar pastërtinë e luftës së popullit tonë, luftës së ushtrisë qeverimtare të Kosovës. Çdo luftëtar i lirisë është krenar që ka pasur fatin të i shërbej atë dhejut vetë. Edhe unë jam shumë krenar, e falenderoj Zotin për këtë dhe duhet të them të rikonfirmoj edhe njerë. Me asë një gjë nuk e ndroj asë një pjesë të asaj jetësime krenare. Historia ushtrisë qeverimtare të Kosovës është historia e së drejtës së popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Transporti në Paris vijon të jeti paralizuar për shkak të ditës së 5 të grevës kundër reformës në pensione. Udhëtarët shprehin pakënaqësinë e tyre ndaj kësaj situate kaotike, ndërsa qeveria franceze nuk pranon kritikat për skemën e re të pensioneve. Shpërthimi i papritur i vulkanit të bardhë në Zelandën e Re shkaktoi 5 viktima, 10 plagosur si dhe disa të zhdukur. Autoritetet e kishin të pamundur që të riktheheshin në ishull për të shpëtuar personat që mbetën pas dhe për pasojat ta paralajmërojnë edhe përkeqësim të mundshëm të bilancit. Tragjedime e turist në Zelandën e Re, të paktën 5 persona kanë humbur jetën pas shpërthimit të vulkanit të ishullit të bardhë, që është një zonë shumë e vizituar. Autoritetet dyshojnë se bilanci mund të jetë edhe më i rënd, pasi në momentin e shpërthimit, rreth 100 persona gjendeshin në afërsi të kraterit për ta vizituar. Disa prej tyre rezultojnë ende të zhdukur. Për momentin, ekipet e shpëtimit e kanë të pamundur t'i afrohen vulkanit pasi është shumë e rrezikshme. Due to the current risk
Për shkak të rrezikut aktual, shërbimet e emergjencës e kanë të pamundur qasje në ishull. Ka mundësi që vulkani të shpërthej sërish, prandaj kthimi në ishull është i pasigurt. Kryeministrja e Zelandës Re Jacinda Ardern konfirmoi se shumë prej turistëve të prekur nga kjo ngjarje ishin të huaj. Shpërthimi i vulkanit la persona të shumë të plagosur, të cilëve u është dhënë ndihma e parë në një plazh aty pranë e më pas u transferuan për në spitale më të specializuara për djegje. Policia njoftoi se ka shpëtuar 23 persona. Ndërkohë ishulli i bardhë, që njihet ndryshe dhe si Wakari, është një ndër vulkanët më aktiv të Zelandës së Re. Shpërthimi i fundit konsiderohet normal nga ekspertët. Është momenti t'i kthehemi të rejave nga sporti. Firma në kontratë duket se është thjesht një formalitet që pritet të vijë në orët në vijim. Edi Reja do të mbetet në krye të stolit kuqezi. Trajneri dhe presidenti Armand Duka konfirmojnë se marrëveshja është arritur prej kohësh, ndërsa Reja nuk i kursen batutat, nga fakti që është teti lidhur me Shqipërinë sa është gati të punojë pa u paguar, derisa fjalët dhe dëshiron të qëndrojë në krye të stolit kuqezi për 10 vitet në vazhdim, ka thënë ai. Shqipëria dhe Edi Reja një histori që do të vazhdoj, pavarësisht zërave që e shihnin pranë stolit të Napolit si zvendësues të Ancelotit, trajneri 74 vjeçar mbetet në stolin kuqezi. Presidenti Armand Duka organizoi takime me trajnerët e përfaqësuesve të gjitha niveleve për të analizuar edicionin që përfundoi, ndërsa vetëm Reja duket se ka të sigurt vazhdimsinë. Për momentin, në qoftë se të gjithë trajnerët e kombëtarëve të moshave janë në dyshim, në qoftë se do të vazhdojnë punën e tyre të nisur me këto skuadra, i vetmi që duket në pozita të mira është Edi Reja. Era già, ma noi non servono scritture. Është vërtet që takimi ka të bëjë me rinovimin, por ne nuk kemi nevojë për letra. Kemi folur më përpara dhe akordi është gjetur prej kohësh. Sot jam së bashku me bashkëpunëtorët e mi për të folur me presidentin dhe për të dëgjuar nëse ai është i kënaqur nga ne apo jo. Duka do të bëjë më të mirën dhe ka një plan konkret, me të cilin jam dakord, pasi kemi biseduar rreth këtij projekti të ardhshëm. Shpresoj të jemi në lartësinë e duhur. Presidenti Duka shuan çdo dyshim me zyrtarizimin e rinovimit që do të vijë në orët në vazhdim. Ne kemi thënë që do vazhdojmë, po tani po bashkë me gjithë stafin, po bëjmë një lloj programi dhe projektin e tartmes edhe për të rënë dakord me gjithë stafin dhe pastaj për të mbyllë le të themi një marrëveshje të përbashkët me gjithë. Parimisht nuk është se kemi në gjë që na ndan, kështu thjesht jemi në hedhjen letra apo në le të themi një lloj strategjie apo programi për vitin e ardhshëm. Kohëzgjatja e kontratës së trajnerit ka qenë pak dilemë e madhe për gjithë. Kontrata e trajnerit pyesën trajnerin pastaj. Paqartësia e vetme lidhet me kohëzgjatjen e kontratës së Edi Rejas, i cili nga ana e tij nuk i kursen batutat, duke konfirmuar lidhjen që ka me Shqipërinë. Io lavoro gratis per l'Albania. Unë punoj edhe pa pagesë, pa u paguar. Gratis. È un progetto lungo però. Është një projekt afatgjatë. Mua do të më pëlqente të qëndroja sa më gjatë, por nuk i dihet, nuk jam më i ri. Nëse jam mirë si tani, vazhdojmë edhe 10 vjet së bashku. Fillimisht duhet të programojmë dhe më pas të shohim rezultatet dhe se si do të luajë skuadra. Ka mjaft punë për të bërë. Më intereson projekti dhe stimujt janë të duhurit, ashtu si edhe lidhja me këtë vend, mbi të gjitha në këtë moment vështirësie për Shqipërinë e veçanërisht për Durrësin. Strategjia e së ardhmes është e përcaktuar. Puna vijon nga të rinë për të patur një bazë të fortë e ku natyrisht duhen arritur edhe rezultatet. Gjithmonë duhet të vendosen objektiva, kombëtarja duhet i ketë. Tani do të nisim vëzhgimet në të gjithë Europën dhe të përqendrohemi edhe tek nivelet e të rinjve për të hedhur bazat që kombëtarja të ketë gjithmonë lojtarët më të mirë. Në këtë mënyrë arrihen rezultate të larta dhe besueshmëri. Tirana e ka nisur javën e derbit në mënyrën më të keqe të mundshme. Julian Ahmataj nuk u paraqit në stërvitjen e kësaj të hëne, ndërsa trajneri duket praktikisht i larguar nga stoli bardhë dhe blu. Mungesa në analizën pas humbjes me Kuksin është konfirmimi i ndërprerjes së bashkëpunimit, ndërkohë që së bashku me Ahmatajn largohet edhe zëvendësi i tij Akil Jakupi. Shkak për situatën e krijuar është esuria e dobët e skuadrës, që edhe pse pranë kreut ka zhgënjyer në lojë dhe rezultate. Stërvitja
e Tiranës u drejtua nga zëvendës trajneri Emanuel Egbo me 24 herë kampionët që nisin përgatitjet për derbin me Partizanin pa trajner. Amataj është tekniku i dytë i larguar nga kryeqytetasit ende pa kaluar gjysma e sezonit. Kandidat për stolin tashmë janë Bledar Devolli apo ish trajneri Gugash Magani. Dhe tashmë momenti që ne dhe ju të njihemi me parashikimin e motit për orët, por pse jo dhe ditët e ardhshme. Tanja Porja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të Radio-n. Në fakt dita e sotme qëmbrëm ka patur rreshje, por edhe gjatë ditës së sotme do të vijojnë rreshje të pakta theksoj në zonat perëndimore, ku gradualisht presim një përmirësim të motit në pjesën e dytë të ditës. Në mbrëmje presim që të mos ketë rreshje në perëndim, por në zonat malore dhe thuajse gjysmë lindore të territorit rreshje do të jenë prezente thuajse gjatë gjithë ditës së sotme, edhe sonte gjatë natës dhe më pak ditën e nesërme. Nesër presim kryesisht mo të kthjellët në zonat perëndimore, mbeten rreshjet prezente, theksoj rreshje dëbore të pakta në vijën kufitare lindore të Shqipërisë për ditën e nesërme, edhe dita e njëjtë do të ketë rreshje por të pakta gjatë pjesës së parë të ditës. Në mbrëmje presim rreshje disi më të konsiderueshme në territor dhe fillimisht në perëndim dhe më pas në zonat lindore. Është e premtja dhe pjesërisht e shtuna ato që sjellin rreshje më të konsiderueshme, kryesisht shira, më pak dëbor, pasi presim dhe rritje të temperaturave dhe vetëm dita e diel sjell më të kthjellët në të gjithë territorin. Theksojmë që temperaturat në mëngjes nuk kanë pasur ndryshime, ka një rënje të lehtë të temperaturave në orët e mesditës së sotme, më e ndjeshme kjo rënje është në veri dhe pjesërisht në zonat verilindore dhe qendrore, ndërkohë në jug rënja do të ndjehet nesër në mëngjes. Nesër ka një rënje me të paktën 3 gradë në mëngjes dhe në mesditë, më pas edhe dita e njëjtë vijon pak a shumë në të njëjtat vlera termike, një rritje do të ndjehet mesditën e së premtes, ndërkohë shtuna e diela dhe më pas disa ditë me radhë, rreth 5 deri në 6 ditë me radhë do të kenë temperatura shumë të larta se vlerat tipike të muajit dhjetor. Gjatë këtyre 5-6 ditëve me temperatura më të larta, presim që moti të jetë kryesisht i kthjellët. Ky është parashikimi jo vetëm për sot dhe për javën, por edhe një shikim më afatgjatë të paktën dhe për të gjysmës së parë të muajit dhjetor. Tanja Porja, faleminderit që ishe edhe mëngjesin e sotëm me ne. Të nderuar shikues, ne bashkë kemi arritur në fund të ditarit. Unë ju falenderoj që na ndoq që të bashkë ritakohemi sërish në orën 13. Deri atëherë ju vijoni qëndroni me ekranin e A2CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.